Përmesnjë komunikate dërguar medjave nga zyra e kryesuesit të kuvendit të komunës së Prizrenit zotrit Kujtim Gashi, njoftohet se komisioni i kuvendit të komunës së Prizrenit për zgjedhjen e këshilleve lokale të lagjeve, fshatrave dhe vendbanimeve urbane vazhdoi me mbajtjen e tubimeve publike. Mbrëm u mbajtën dy tubime mallështore në fshatin Korish dhe Lubisht të qytetit, thuhet ndër tjera në këtë komunikat. Në këto dy lokalitete u zgjollën këshillat lokale të këtyre vendbanimeve, kryetarët dhe nënkryetarët të tyre. Pjesëmarrja e qytetarëve ishte mjaft e madhe dhe gjithëpërfshirëse, thuhet në fund të kësaj komunikate dërguar nga zyra e kryesuesit të kuvendit komunal të Prizrenit zotrit Kujtim Gashi.